Në këto momente do të ndalemi dhe do të flasim për situatën brenda Partisë Demokratike, forcës më të madhe opozitare, e cila prej gati 2 vitesh me 2 fraksione dhe ende nuk po gjen gjuhën e përbashkët për të bashkuar dhe për të qenë në fund ditës kundër qeverisë. Kam në komunikim të drejtë për drejtë antarin e Këshillit Bashkiak të Tiranës, nga forca politike e Partisë Demokratike, zotin Ilir Alimehmeti. Zoti Alimehmeti, faleminderit për kohën tuaj. Faleminderit juve, kënaqësi. Mirë, do doja së pari të hapim bisedën sa i takon pikërisht çështjes së bashkimit. A mendoni ju se Partia Demokratike mund të bashkohet edhe pse gjatë kësaj kohe që nga shtatori 2022-shit ka një sër përplasjesh të vazhdueshme? Patjetër që mund të bashkohet, nëse pyetja është a mund të bashkohet, diskutohet që mund të bashkohet. Ju keni parë ndërkohë bashkimin në shkallë parlamentare për atë grupit parlamentari, i cili themi drejtën jashtë është pak më i ulët si bashkim, si shkallë bashkimi. Megjithatë, kjo s'do thotë që është i pamundur. Thjesht duhen vendosur disa emrues të përbashkët dhe në atë moment situata do vi automatikisht në bashkime sipër. Patjetër, mos kërkoni të bëhet bashkimi tek personat të cilët ishin për ndarjen. Mos kërkoni zgjidhjen tek ata që shkaktojnë problemin, do ta kërkoni zgjidhjen tek baza, do ta kërkoni zgjidhjen tek njerëzit. Tek ata që mendojnë që vetëm përmes bashkimit mund të hecet përpara dhe pikërisht bëhet ajo opozitë siç duhet dhe të krijohet ajo alternativë qeverisë së përnesjes. Pra ju lini më njan bashkimin me Lulzim Bashën dhe deputetët që e ndjekin atë apo vetëm me zotin Basha? Nëse ju kuptova drejt. Ka njerëz elementët që jo, gjithkush ka të drejtën ta mendoj si të doj vetë, të ardhmen, rolin, aksionin e me radhë, e pa tjetër njerëzit gjykojnë dhe mbështesin, apo jo, një fort saktuar. Me qënë se përmëndot një kryetar, kryetarët vendosen nga njerëzit, nga forca, nga ta që kanë kryuat forcë, kështu funksionon, pra nuk është se mund të marrë një kryetar të ja imponosh njerëzve këtë do jetë. Ata njerëz përfajsohen në struktura drejtuse me ata që duan ata. Nëse kjo nuk ndodh, njerëzit i braktisin dhe kaq është, nuk është në një vështirësi. Prandaj them bashkimi nis nga njerëzit, nis nga poshtë dhe demokracia nis në drejtim nga poshtë lart. Konkretisht si mund të realizohet ky bashkim? Po spari neve un edhe gjatë fjalës time në kuvent kombëtar datë 2 dhjetor 23-shit thash një gjë shumë të qartë. Spari neve duhet të harrojmë ato si cmisat e vogla, se nuk ka njerëz, nuk ka familje, nuk ka komunitet që të mos ketë në një mos marveshet vogull, apo ndo një hatërmbetet vjetër. Duhet kalojmë drejt një pajtimi kombëtar në këtë drejtim. Pra, bëhemi bashk për kundrejt një keqe më të madhe që na kërcënon gjithë nga i pari ke i fundit. Ky është koncepti, dhe më pas të gjërat më të vogla duhet lëmë njanë, pra nuk duhet hargjojmë kohë të merim me këtë punë. A duhet të ketë për para, se si do i vendosemi përball qeverisë dhe si do krijosh alternativën qeverisë. Po ka një kusht kjo. Pra, në momentin që ndodh ky bashkim ata që duan, se ka dhe deadline këtu, se lufta është kundër kohës, në momentin që kjo ndodh, pastaj do duhet që organet të jenë përfaqësuese të atyre njerëzve që kanë vendosur të bashkojnë forcat dhe të krijojnë këtë lloj fronti, lëvizje, konfederate, veni emrin si të doni ju. Por çfarë do lloj lëvizje politike kërkon që njerëzit që zgjidhen në krye të jenë përfaqësues të njerëzve që kanë krijuar lëvizjen. Që të ndodhë ky bashkimi në të dy fraksionet apo quheni si të doni grupimet brenda Partisë Demokratike, a duhet të ketë figura të cilat duhet të bëjnë hap pas të tërhiqen? Besoj më kuptoni se cili është qëndrimi për njërin palë apo a duhet të tërhiqet zoti Berisha dhe zoti Basha? Ju po e thoni pak më. Unë mendoj edhe një herë që do filluar nga baza. Baza zgjedh dhe pastaj kë zgjedh baza ajo hecën përpara. Nëse futen duar te zgjedhja e njerëzve që bëhen përfaqësues nga baza, njerëzit mënyra më e shpejtë që kanë është tërheqin mbështetjen. Ju e dini që kjo është metoda natyrale e rrjedhjes së ngjarjeve. Prandaj është kot që të hymë të diskutimi. Bashkimi bëhet në njerëz. Dhe këta njerëz zgjedhin strukturat, me kusht që rregullat e lojës të janë rregullat e lojës siç duhet. Por nga krau tjetër që thua që njëri apo tjetri mos të hyjë në garë, edhe kjo nuk duket fort demokratike, me thënë drejtën. Let hyjnë, por nëse rregullat janë siç duhet, atëherë njerëzit zgjedhin me kusht që të mos futen duart aty. Pra ky është rregulli kyç dhe kjo kuptohet shumë lehtë nga kushdo që merr pjesë në çfarëdo lloj aktiviteti politik.
gjatë këtij fillim viti ka patur tentativa në diënin tuaj ndoshta për ulje në tryeza diskutimi si një hap për bashkimin? Nuk di të ta them këtë në shkallë këshillit kombëtar, kjo nuk di të ta them. Unë di të them në shkallë këshilli bashkiak, se çfarë ka ndodhur. Pra, momentin që ne kemi pas, unë nuk kam qeftë merë me fjalët, po të merë me veprimet. Momentin që neve kemi pas përballë të keqen e madhe që do të thotë Erjon Velien dhe inceneratorët e tij, ne kemi bashku votat 6 forca politike të ndryshme. I kemi bashku bashkë dhe kemi bërë 22 këshilltar për të kërkuar interpelancë dhe seancë posaçme pikërisht për inceneratorët. E kemi kërku datë 14 dhjetor të 23-shit. Që do të thotë, njerëzit bashkohen shumë mirë nëse kanë objektiva të përbashkëta dhe në qoftë se njerëzit që i kryesojnë ata janë figura përbashkuese, jo figura ndarëse. Këto janë dy elementet më të thjeshta dhe më thjesht se kaq nuk di se si ta shpjegoj, po veprimi është ky. Kundër çfarë qëndrojmë? A qëndrojmë gjithë neve kundër kësaj të keqe? Një. Dhe nga ky moment zgjedhim aty një person, një organ, një grup njerëzish, nuk ka rëndësi kjo, kjo është teknikalitet, i cili të jeti mbështetur nga gjithë palët. Patjetër, grupazhet më të mëdha kanë një peshë më të madhe në vendimarrje dhe grupazhet më të vogla më të vogël, sepse ky është rregulli bazë i demokracisë, shumica sundon, dhe në këtë drejtim neve duhet hecim përpara. Patjetër, a duhet ketë kompromisa? Patjetër që duhet ketë kompromisa, por ndryshe nuk gjehet gjuha e përbashkët. Pra duhet lejmë njan do një gjë të vjetër, do një atër mbeti, do një gjë të vogël, për kundrejt, këstit, unë do thoja thirje, thirje në shkallë kombëtare, kemi një të keqet madhe, të gjithë neve po na hikin njerëzit, po na hikin të rinjt, po na hikin familjar, po gjithë kujt, me të majt, me djath, pa politik, me politik, nuk ka rëndësi, kjo është të keqa e madhe, ky vënd po mbetet bosh. Kësaj të keqet madhe, neve nuk mund t'ja kthejmë, nuk mund t'ja heqim dot syt, dhe për këtë diskutim jemi ne këtu. Dhe për ballë kësaj do t'i harrojmë tani tre llafe të thona në vitin kaq e në vitin aq, ky më pa shtrëmbur, ky s'më dha dorën. Domethënë, to janë shumë të vogla. E duhet lihem njan. Nuk mund të mbajmë neve sakrifica kaq të mëdha të lejojmë një shpopullim shteti me 1 milion banor afro në vetëm 10 vjet që janë larguar nga Shqipëria, sepse kemi dy hatre apo kemi dy interesa krejtësisht minimale atje në krah. Kjo është e keqja e madhe. Sipas ju, po, përballë gjithë. Sipas jush, Bashkimi i Partisë Demokratike duhet vi nga brenda vetë grupimeve apo nga një faktor i tretë, në këtë rast ndoshta aleatët e Partisë Demokratike. Para disa muajve në Mosgaboj pati tentativa për bashkim, për ulje në tryezë fillimisht, por nuk rezultoi me sukses. Ju mendoni se duhet të jetë një aktor i tretë, në këtë rast aleatët, apo duhet të ndodhë vetë brenda Partisë Demokratike? Pra hallet të zgjidhen brenda shtëpisë? Absolutisht. Absolutisht po. Në radhë parë detyrat e shtëpisë bëhen brenda shtëpisë dhe bëhen nga njerëzit që marrin pjesë aty. Kjo është normale. Pra ne duhet dëgjojmë zërin e njerëzve çfarë kërkojnë dhe rrugën si shkohet, po pastaj janë forumet politike të partisë përkatëse që marrin vendimet e vet. Duhet i marrin ama në bashkërendim me çfarë kërkohet, sepse nëse këto forume nuk marrin vendime në bashkërendim me çfarë kërkohet nga njerëzit, është e qartë mbështetjen e këtyre njerëzve nesër nuk do ta kenë. Qofse e marrin në bashkërendim, atëherë krijohet me të vërtetë ajo alternativë qeverisë. Nëse neve vazhdojmë këtë rrugë këtu që bëje mirë, bëje vetë, pa dëgjuar pjesën tjetër, do vazhdojmë këtë situatë ku ne jemi. Unë shoh sinjale bashkimi, shoh dhe sinjale reflektimi, nuk kam parë ende vepra të mëdha përveç bashkimit të grupit parlamentar ata që kanë dëshiruar, por jam i mendimit që do ketë zhvillime. Kjo pranverë do jetë plot me zhvillime në këtë drejtim. Këto sinjale që ju thoni dhe zhvillime që keni parë, mund të vonojnë në kohë apo mund të jemi afër? Unë po flas për pranverën, pastaj. Pra në pranverën e këtij viti, për shembull pranvera, për shembull mua pranvera më duket larg. Kjo duhet kishte ndodhur dje. Pra duhet të kishte ndodhur një orë më parë. Tani mbrapsht në kohë nuk themi më dot. Flasim që sot, një orë e më parë, unë jam për një orë e më parë. Kur do jenë këto zhvillime, do t'i vendosin këto forume përkatëse, kryesit përkatëse, e me radhë ju e dini, çdo forum ka përgjegjësitë e veta, ka dhe privilegjet e veta, dhe do duhet ama, vetëm një gjë kanë për detyrë, tu përgjigjen kërkesat që ka baza dhe që kanë njerëzit, nevojat e njerëzve. Dhe unë më vjen shumë keq që një pjesë e madhe debatit politik vendoset
në emra të përveçëm apo në grupazhe dhe nuk flitet për problemet dhe hallet që kanë njerëzit, sepse ne në fund fare këto përfaqësojmë. Nëse ne nisim bisedën nga emrat përveçëm, e kemi nisë bisedën gabim. Neve duhet të krijojmë aksion, duhet të krijojmë energjin, por kjo energji është ajo që zgjedh përfaqësuesit e vet. Po ja imponum ne përfaqësuesit, energjia zbehet. E qartë, zoti Alimehmeti, ju jeni antar i parlamentit të qytetit, njohur ndryshe Këshilli Bashkiak i Tiranës, në një tjetër parlament pak metra larg jush, aty ku është qeveria dhe deputetët dhe vendosen ligje për të gjithë territorin e vendit, jo vetëm për një bashki të caktuar, nuk ka një jetë as pak normale prej vjeshtës së 2023. Cili është qëndrimi juaj? A duhet opozita të veprojë duke bllokuar, duke mos diskutuar? Fatkeqësisht edhe Këshilli Bashkiak i Tiranës fatkeqësisht është pak ndryshe nga parlamenti, sepse tek ne ka dy organe të zgjedhura, pra është kryetari i bashkisë mbetesh dhe Këshilli Bashkiak mbetet, ndërkohë që parlamenti zgjedh dhe beson dhe vot beson qeverinë, pra është pak ndryshe diskutimi. Fatkeqësisht edhe Këshilli Bashkiak po ngjan asaj atij element, pra nuk ka një diskutim, nuk zbatohen rregulloret, po i marë gjërat me radhë. Ne i dhamë disa muaj kohë kryetarit detyrë që të kthej në normalitet, në transparencë dhe në demokraci. Filloi direkt në muajin e gushtit, ju dini, dy muaj kishte që kishim marë mandat, se në qershoru marë mandati, në gusht nuk bërim mbledhje fare, zero. Nuk umblodh këshili. Ndërkohë që kërkohet që pse herën e fundit thau politizuan ndihma ekonomike, është dhe vërtet fare se ne kemi votu në unanimitet 100% pro çdo muaj. Në gusht nuk u mblodh fare, nuk u thirr fare mbledhja, që do të thotë nuk u voton të dot ndihma ekonomike prej tyre, sepse ata nuk vendosën të lidhen. Çfarë ndodhi? Edhe në tetor po e njëjta gjë, sërish nuk u thirr mbledhja. Pra, gjithë këto probleme, së në radhë parë nuk thirret fare për mbledhjen. Në moment dytë, kemi kërku me akte zyrtare, pra me shkresa, me kërkesa gjatë seancës e tjerë, me aqë mundësi sa na japin, se i mundohen të fikin mikrofona, kamera me radhë, ato informacione që na duhet për ditur se çka ndodh me qytetarë dhe me jetën tyre në Tiranë. Që nga skema inekzistuese e inceneratorve, sa të inceneratorë thjesht janë dhe ne paguajmë para për ato, deri tek elemente që kanë të bëjnë me jetën e përditshme qytetarëve. Nuk janë përgjigjur deri sot asnjë shkresë të vetme që kanë detyrim ligjor. Pra, është e njëjta gjë që ndodh në parlament që nuk respektohet ligji. Pa, duhet të vijohet nga opozita, të bllokohet, mos lejohet diskutimi, votimi më pas. A është kjo mënyra e duhur për t'ju drejtuar dhe për të bërë opozitë brenda parlamentit? Mënyra e duhur është respektohet rregullore dypalshe, nga të dy palët. Po nëse nuk respektohet nga pala më e madhe, e ke shumë vështirë t'ia kërkosh përgjegjësinë palës më të vogël. Pra, është pala më e madhe e cila duhet të siguroj që ligji zbatohet në detaj. Në rastin ton, kemi kërkuar seancë posaçme me mbi 1/3 e firmave, ta kërkon ligji që të bësh një seancë posaçme pikrisht dhe interpelancë për inceneratorët. E di çka ka ndodhur deri sot? Nuk bëhet kjo. Njësoj si komisionet hetimore të parlamentit. Pra, shkelje e hapur e ligjit. E më pas, me gjeste simbolike, ju e dini në parlamentin e Tiranës, neve datë 22 dhjetor, i dorëzuam një lodër fëmish në formën e disa prangave plastike, që ishte lodër. Ndodhi ajo që askujt zoja merte mendja, që ky njeri u friksua i shumë dhe u ofendua ka i shumë nga një lodër fëmijësh, sa që mbyllim ledhjem, votoj në 313 sekonda gjithë aktet ekonomike e tjere, kaloj bugjetin 2024 s'pa diskutu fare, pikrisht në gjashëm njësoj si me parlamentin, po ndërko këtu s'kishta as një element, as që prishim ledhjem, as që pat rezik shmëri, as që ndodhi diçka, se në që se fëmijët luajnë me atë lodër dhe asë nuk ofendohen, asë nuk friksohen, nuk besojnë që kryetari i kryeqytetit friksohet apo ofendohet. Ishte thjesht një pretekst për të. Por nuk diskutojnë në mënyrë absolute asgjë mbi buxhetin dhe vazhdojnë mos ta bëjnë. Pra vazhdojnë shkel çdo ligj dhe çdo rregull. Përjashtoi këshilltarin zoti Blushi me 2 muaj. Pra ju gjuat ditët e kaluara u përjashtuan disa deputet me 10 deri 20 ditë apo jo?
një grup deputetësh. Në këshilli bashkiak të janë të përjashton 2 muaj, pra e I ka përcen me disa fish më shumë në reguloret që të saktojnë vetë. Këto janë të gjitha abuzimet që ata bëjnë. A bëjt do të jetë normale diskutimi në këto kushte? Do të vijoni të njëjtën sjellje edhe në parlamentin e këshillit bashkiak, por ndërkohë nga ana tjetër? Ne nuk kemi asnjë sjellje. Ne s'kemi, ne duam të diskutojmë, ne kërkojmë kohën tonë, ne kërkojmë që komisionet funksionojnë siç duhet, ne kërkojmë seanca posaçme të bëhet, të thirret, as nuk është thirrur ende. Ne kërkojmë që ato përgjigje që kemi çuar me shkresa zyrtare, tash më thoni ju shkresa zyrtare çfarë zhurmë është? Kemi çu shkresa zyrtare në momente të ndryshme kohore, nuk ka ende asnjë përgjigje e vetme nga anë tyre. Tani më thoni kush është jashtë ligjit dhe jashtë rregullave këtu? Kush po bllokon këtu? Pra, kush po bllokon përgjigje ndaj një shkresë zyrtare? E qartë. Zoti Alimehmeti, tjera, po. As prefekti Tiranës nuk po merr asnjë lloj veprimi ndaj këtij fakti dhe është vënë dieni edhe ai dhe ka përgjegjësitë veta. Kjo do të thotë thjesht që kanë frikë të bëjnë transparencë për gjërat normale, ditore, që I shkaktojnë qytetarëve të Tiranës. Mos harrojmë, mos ngatrojmë politikat e mëdha të shtetit me gjërat të përditshme, siç është uji, siç janë plerat, siç janë trafiku, siç janë cilësia ajrit të qytetit, çerdhet, kopshtet. Ne nuk bëjmë diskutime politikash të mëdha. Ne bëjmë diskutime të shërbimeve direkt që shkojnë ndaj qytetarit. Dhe çdo lloj, shifini të gjitha videot, shifini vetë me sy të tuaj, mund t'ju japim dhe ne, por nuk do doja që t'ju ndikoja. Gjykojini vetë kush janë ata që mbyllin mbledhjen në 3-4 minuta. Dhe kush janë ata që duan të diskutojnë. E qartë, zoti Alimehmeti, ju jeni antar në Këshillin Bashkiak dhe e njihni më mirë situatën aty. Megjithatë, përmenda edhe paralelisht aksionin në parlament, që duket se edhe këtë sesion të ri parlamentar do të vijojë për ta mbyllur dhe për të marrë një përgjigje nga ana juaj. Duke qenë se thash puna juaj drejt për drejt lidhet me Këshillin Bashkiak, megjithatë ju jeni pjesë e Partisë Demokratike dhe mbështesni aksionet. A jeni njoftuar ju për një protestë jashtë parlamentit të hënën përpara seancës plenare? Jo, ende s'kam informacion. Mbledhja e Këshillit Kombëtar, mos gabojmë, unë është ditën e shtunë, ndoshta ky informacion mund të vijë aty. E qartë. Falenderoj shumë për kohën dhe për gjithë opinionet dhe mendimet që ndatë në studion e Euronews Albania. Ju uroj një ditë të mbarë. Faleminderit juve.